Pas zgjedhjeve vendore të 30 qershorit dhe me ardhjën e kryebashkiakut socialist në krye të bashkisë Krapara, Drejti Kmema, rreth 80 punonjës të administratës janë shkarkuar nga puna. Juristë të bashkisë, arkivistë të ndërmarrjes së shërbimit, apo edhe specialistë të tjerë me eksperiencë shumë vjeçare pune, janë shkarkuar me motivacionin e ndryshimit të strukturës, ndërsa ata vetë thonë se po zvendësohen me sanitar. Ish juriste e kësaj bashkie që prej vitit 2014, e cila gëzon edhe statusin e nënpunësit civil, thotë se shkarkimi i saj është totalisht kundër ligjit. Është absolutisht në kundërshtim me ligjin për nënpunësin civil, pasi ky ligj nuk i jep tagër kryetarit të bashkisë që të dalë me një vendim shkarkimi nga detyra, dhe për më tepër me një motivacion absurd që është ndryshim struktura. Te kësaj faktin që vendimi i shkarkimit nga detyra në ka ardhur pak minuta para se të mbyllej orari zyrtar për atë ditë. Dhe më nuk kam kontaktuar me kryetarin e bashkisë. Është zvendësuar dhe te kësaj faktin që diploma master shkencore drejtësisë është zvendësuar me një diplomë e nivelit bachelor sociologji. Arsyeja e shkarkimit nga detyra është ndryshim strukture dhe kur bëhet ristrukturim do të thotë që shkurtohen si vende pune, ato janë zënësuar sërish. Diana Ago, një tjetër e shkarkuar e cila ka punuar si arkiviste në ndërmarrjen e shërbimit, pastrimit dhe gjelbërimit prej 9 vitesh, kujton premtimin e bërë nga kryeministri Rama që tha se nuk do shkarkonte nga puna gratë, premtim që nuk po e mban. Kryeministri sigur ka thënë që asnjë grua dhe asnjë vajzë, çka janë punojse të bashkisë që janë nga opozita nuk duhet lëvizin. Unë se kuptoj tani, ku është fjale kryeministit, ku qëndron? Tek ndërmarja ime vetëm unë, me 18 burra, isha vetëm unë femër që janë hequr. Janë hequr nga shkolla që kanë profesionale dhe janë zvendësuar me sanitare. Nuk i kuptoj këto gjëra. Bora Hysenbelliu, e cila ka punuar 4 vite në bashkinë Skrapar së fundmi specialiste, thotë se është shkarkuar nga detyra duke mos u zbatuar asnjë procedurë ligjore, si afatet e njoftimit dhe deri tek vjetërsia në punë. Në datën 30 gusht më ka ardhur urdhri pak minuta para se të përfundonte orari zyrtar, që jam shkarkuar nga detyra me motivacionin ndryshim strukture, nuk është respektuar asnjë lloj procedure, mua nga data 30 gusht më janë ndërprerë marrëdhëniet financiare. Nuk është respektuar asnjë lloj procedure. Un kam qenë 4 vite punojnë se pranë asaj bashkie, kështu që të pat afatet e njoftimit, vjetërsia, të gjitha asnjë gjë. Të larguarit nga puna thonë se janë drejtuar gjykatës për të kërkuar të drejtën e tyre, ndërsa kryebashkiaku i Skraparit, Adrati Kmema, në një komunikim për News 24, ka deklaruar se shkarkimet janë bërë për shkak të mos përputhjes së profilit arsimor me detyrën dhe për shkak të ristrukturimit të administratës, që sipas tij ka qenë papërballueshme financiarisht nga bashkia.